Qindra përdoruese të telefonëve iPhone në vend ju ka shkuar me zgjidhjen e së dielës një mesazh i fton të futen në aplikacionin Telegram dhe prej aty mund të fitojnë para. Policia e shtetit sqaron se bëhet fjalë për joshje financiare të rrem, ndaj nuk duhet vënë në dispozicion asnjë dhën personale. Për ata që kanë rënë tashmë prej mesazhit, policia i fton që të paraqiten pranë zyrave policore të krimeve kompjuterike dhe kibernetike në drejtoritë vendore të policisë.